Vazhdojmë leksionin tjetër. Do të flasim për paraqitjen grafike të të dhënave. Paraqitjet statistikore realizohen përmes grafikëve dhe tabelave. Ato e bëjnë më të lezueshëm fenomenin dhe janë më të thjeshtë për komunikimin dhe transmetimin e mesazhit. Me përkufizi, grafiku është paraqitja e të dhënave me anë të pikave, vijave, figurave gjeometrike, hartave të gatshme dhe simboleve. Çdo grafik ka të domosdoshëm tre element, pa të cilën nuk mund të quhet një grafik i kompletuar, që janë titulli, shkalla dhe legjenda. Grafikët klasifikohen sipas qëllimit të ndërtimit dhe sipas mënyrës së ndërtimit. Atëherë, sipas qëllimit të ndërtimit, ata klasifikohen në grafik që shprehin dinamikën e dukurisë ose strukturën e dukurisë, sezonalitetin e dukurisë, shtrirjen gjeografike dhe grafik që bëjnë të mundur krahasimin mes dukurive të ndryshme ose pjesëve përbërëse të së njëjtës dukuri. Sipas mënyrës së ndërtimit, grafikët klasifikohen në grafik të tipit së pari diagram vijor, histogram, bar diagram, grafik me sipërfaqe, diagram radial polar ose spider diagram, hartogram, hart diagram, poligoni frekuencave, diagram me pika dhe box plot. Është shumë e rëndësishme të theksohet fakti që jo për gjithë për çdo lloj të dhënësh ne mund të përdorim këtë lloj diagrami. Atëherë, vazhdojmë së pari me paraqitjen e grafikëve për dhënat cilësore. Kryesisht, një ndër ta përdoret bar diagrami, i cili shërben për të paraqitur dinamikën e dukurisë. Bazë ndërtimit të këtij grafiku janë kolonat, të cilat kanë bazë të njëjtë dhe lartësi të ndryshme. Për të ndërtuar një bar diagram, kategoritë e ndryshme i vendosin në boshtin horizontal dhe frekuencat i vendosin në boshtin vertikal. Pasi kemi bërë këtë, ndërtojmë grafikun me kolonat bazë të njëjtë që tregojnë që kategoritë janë të njëjta dhe lartësitë të ndryshme të cilat tregojnë dinamikën e fenomenit, pra shpeshsinë e hasjes që është ndryshme. Duhet theksojmë që kolonat janë të ndara njëra nga tjetra. Në figurë paraqitet pikërisht një bar diagram ku kategoria pra është variabli stresi në punë, ndërkohë që në boshtin e ordinatave kemi frekuencë për shpeshsinë e hasjes së kësaj dukurie. Shohim që kolonat janë të ndara nga njëra tjetra dhe janë gjerësia e tyre është paraprakisht e njëjtë për tre kategoritë. Pra, kalojmë tek diagrami tjetër, që edhe ky përdoret kryesisht për të dhënat cilësore. Diagrami me sipërfaqe ose siç quhet ndryshe pie chart. Shërben për të paraqitur strukturën e fenomenit dhe zakonisht përdoret për të shprehur përqindjet, frekuencat ose frekuencat relative. Baza e ndërtimit të këtij grafiku është rrethi me sipërfaqe qarku 360 gradë, në të cilin do të paraqitet përkatësisht 100% e dukurisë. Kështu, 1% e dukurisë i takojnë 3.6 gradë në rreth. Duke shumëzuar përqindjet me 3.6 gradë, marrim sipërfaqen e qarkut që i korrespondon secilës kategori. Rrethi plot prezanton mostrën ose popullatën në tërësi, kurse pjesë të tij, pjesët me ngjyra të ndryshme, përfaqësojnë proporcionet që paraqet secila kategori. Po kështu, kjo gjë paraqitet mjaft mirë me grafikun ku me ngjyra të ndryshme paraqet dukuritë e ndryshme. Pra, kategoria stresi shumë paraqitet me ngjyrën blu, që përgatitet për përqindje më të vogël, me ngjyrë të kushë në vishni paraqitet kategoria diçka dhe me ngjyrë gjelbër pikërisht kategoria e stresit mungon që paraqit pra frekuencën ose përqindjen më të madhe. Vazhdojmë me hartogramin. Bazë ndërtimi të këtij grafiku janë hartat e gatshme politike të vendeve në studim. Janë grafik që tregojnë dinamikën e dukurisë. Për këtë përdoren ngjyra të ndryshme ose intensitete të ndryshme të së njëjtës ngjyre, të cilat padyshim duhet të sqarohen në legjendë. Zakonisht, në rastet kur përdoren intensitete të ndryshme të së njëjtës ngjyre, ngjyra me intensitet më të fortë i korrespondon rasteve me shpeshsi më të madhe të hasjes së dukurisë, të cilat detyrimisht duhet të sqarohen në legjendë. Atëherë, po kështu e kemi të paraqitur mjaft mirë hartogramin në figurë ku paraqiten ngjyrat intensitete të ndryshme të së njëjtës ngjyrë, që është pikërisht ngjyra e verdhë në rajonet të Amerikës, pra të Afrikës së Jugut, në përputhje me një dukuri të caktuar. Atëherë vazhdojmë me diagramin radial, polar ose siç quhet ndryshe diagrami spider. Përdoret për të treguar shtrirjen e dukurisë
ose sezonalitetin e dukurisë. Bazë ndërtimit të këtij grafiku është rrethi me rreze R të barabartë me numrin mesatar të rasteve. Në rastin ton, 110 për 12 është 15, ose me një numër të plotëpistueshëm me të, siç do të shohim në rastin më poshtë. Atëherë, ndahet rrethi në aq pjesë të barabarta sa kategoritë e variablet kemi. Në rastin ton, pra në studimin që kemi kryer, do të përndahet në 12 pjesë, ku secila kategori do të prezantohet me një boshtë që e merr origjinën nga qendra e rrethit. Nëse cilën nga këto boshte vendosen vlerat përkatëse sipas muajve, të cilat prezantohen me një pikë në boshtë. Bashkimi i këtyre pikave jep grafikun e kërkuar, quhet spider, sepse imiton rrjetën e merimangës. Atëherë në shembullin në tabelën 16, jepet numri rasteve me reaksion alergjik nga penicilina, të paraqitur në një qendër shëndetësore në një vit të caktuar. Atëherë në tabelën 16 jepen rastet me reaksion alergjik nga penicilina, ku kemi përkatësisht 12 muaj, dhe numri rasteve, siç shohim në tabelë, në muajin janar kemi pikërisht 10 pacientë të cilët kanë reaksion alergjik nga penicilina, në muajin shkurt 15, në muajin mars 25 e kështu me radhë deri në muajin dhjetor 10 pacientë të cilët kanë shfaqur reaksion alergjik nga penicilina. Atëherë kemi ndërtuar rastet me reaksion alergjik nga penicilina dhe pikërisht bashkimi, domethënë i këtyre pikave, jep pra ato që kërkojmë në diagramin radial ose spider diagram. Vazhdojmë. Organizimi dhe parashitja grafike e të dhënave sesiore. Së pari, një ndër grafikët kryesorë që parashitet për të dhëna sesiore është diagrami me pika ose scatter diagram. Ky diagram është tipik për paraqitjen e lidhjes me dy dukurive. Diagrami me pika paraqitet në formën e bashkësie pikash. Paraqitja grafike është një bashkësi pikash në formën e topit të rekbis, i cili orientohet në varësi të vlerave që merr koeficientin i korrelacionit. Po kështu krahas tyre kemi edhe diagramin pravijor, i cili përdoret për të dhëna sesiore. Po marrim është një karakterizohet pra nga një vi e pashkuar pra pikash që shpreh pikërisht domethënë në boshtin e apshisave kemi numrin e individëve ose numrin po themi rastin që morëm të fëmijëve të një familje, numrin e fëmijëve që ka familje dhe në boshtin e ordinatave kemi përkatësisht do të shprehim numrin e familjeve që kanë këtë numër caktuar fëmijësh. Vazhdojmë me një grafik tjetër, pra i cili përdoret për të dhënat sesiore, që është histogrami. Ky lloj grafiku përdoret për paraqitjen e të dhënave sesiore të vazhdueshme. Bazë e ndërtimit të këtij grafiku janë kolonat me bazë lartësi të ndryshme që shërbejnë për të paraqitur dinamikën e dukurisë. Po kështu kemi mosha në vite. 0-1 vjeç, 1-5 vjeç, 5-9 vjeç. Kemi dhe numrin e rasteve 10-25 përkatësisht që janë fëmijë të moshës 1-5 vjeç, 73 fëmijë që janë të moshës 5-9 vjeç. Atëherë, grafikisht kolonat janë me bazë ndryshme, pasi gjerësia e klasës që të paraqesin është ndryshme. Në kolonën e parë përfshihet vetëm një vit, në kolonën e dytë përfshihen 4 vite, përkatësisht mosha 1, 2, 3 dhe 4 vjeç. Dhe në kolonën e tretë përfshihen po 4 vite, mosha 5, 6, 7 dhe 8 vjeç. Lartësia e ndryshme e kolonave paraqet shpeshtësinë e hasjes, pra dinamikën e dukurisë, që respektivisht është 10 për klasën 0 deri 1 vjeç, 25 për klasën 1 deri 5 vjeç dhe 73 për klasën 5 deri në 9 vjeç. Atëherë, po kështu krahas kësaj kemi edhe rastin e hart diagramit, kishim dhe hartogramin dhe hart diagrami. Do të themi që tek rasti i hart diagramit karakteristik përveç faktit që shpreh dinamikën e dukurisë karakterizohet nga prezenca e bar diagrami, si për shembull rasti i sëmundjeve seksualisht të transmetueshme ose HIV-it në zonat të caktuara. Vazhdojmë tej. Për të paraqitur poligonin e frekuencave, ne duhet të sqarojmë shpërndarjen e frekuencave. Në tabel, paraqiten të ardhurat mujore të 100 punonjësve që punojnë në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Në kolonën e parë paraqitet variabli sosior, kuantitativ, sosia e parave të marrë nga punonjësit e quajtur klas. Për variablin sosior, intervali i cili përfshin të gjithë vlerat midis dy numrave linjit, nga më i vogël tek më i madhi, quhet klas. Çdo klas paraqit një variabël dhe ato nuk mbivendosen tek njëra tjetra. Klasa e parë përfshin vlerat 120 deri 140, klasa e dytë vlerat 141 deri 170 e kështu me radhë. Klasa e dytë në tabel paraqet numrin e punonjësve për secilën klasë, pra frekuencën për çdo kategori pagje.
Po kështu, në tabelën 18, pra me numër 18, paraqiten të ardhët mujor të 100 punojës që punojnë në Qendrën Shtetërore Universitare në Tereza. Pra në kolonën e parë, paraqiten variabli që janë paga mujore, në kolonën e dytë paraqiten frekuenca, pra numri punojësve. Pikërisht punojës me pagën 121 deri në 140 janë 31, 141 deri në 170 janë 39, 171 deri në 200 janë 15 punojës. 201 deri në 300 janë 9 punonjës dhe 301 deri në 500 janë 6 punonjës. Për total, numri punonjësve është 100. Për të dhënat sasiore, frekuenca për secilën klas paraqet numrin e vlerave të përfshira në këtë klas. Çdo klas ka vlerën e saj më të vogël dhe më të madhe. Vlerat 121, 141, 171, 201 dhe përkatësisht 301 përfaqësojnë vlerat më të vogla, limitin e poshtëm. Te vlerat 140, 170, 200, 300 dhe 500 përfaqësojnë vlerat më të mëdha, përkatësisht limitin e sipërm. Me përkufizim, shpërndarja e frekuencave për të dhënat sasiore paraqet të gjitha klasat dhe numrin e vlerave për secilën klasë. Të dhënat e paraqitura në formën e shpërndarjes së frekuencave quhen të dhënat e grupuara. Për të gjetur pikën e mesit, midpointin të limitit e sipërm për klasën e parë dhe kufiri i poshtëm për klasën e dytë, ne i mbledhim ato dhe i pjesëtojmë me 2. Për shembull, për të gjetur pikën e mesit mes klasës së parë dhe të dytë, kemi 140 plus 141 për mbi 2, që deri përkatësisht 140.5. Numri 140.5 quhet kufiri i sipërm për klasën e parë dhe kufiri i poshtëm për klasën e dytë. Duke përdorur këtë teknik, mund të transformojmë çdo klas limitesh në klas kufijsh, që nuk është gjë tjetër veçse një klas e vërtet limitesh. Diferenca mes dy kufive për secilën klas jep gjerësinë e klasës që shënohet me delta i. Gjerësia e klasës quhet gjithashtu madhësia e klasës. Atëherë gjerësia e klasës është e barabartë me delta i, është e barabartë me diferencën ndërmjet kufirit të sipërm dhe kufirit të poshtëm. Te delta i, pra gjerësia e klasës për klasën e parë është përkatësisht 140.5 minus 120.5 të del 20. Kështu, them që tabela 18 merë formën e paraqitur në tabela 19, ku kolona e parë paraqitet të klasa limit, në kolonën e dytë klasa kufi, në kolonën e tretë gjerësia e klasës dhe në kolonën e katërt përkatësisht klasa midpoint. Klasa midpoint merret duke mbledhur dy vlerat e limiteve ose vlerat kufitës së cilës klasë dhe duke i pjesëtuar për dy. Pra për klasën e parë kemi klasa midpoint, klasën e parë 121 plus 140 përmi 2 deri 130.5 ose 120 plus 120.5 përmi 2 deri po 130.5. Në tabelën 19 në kolonën e dytë të klasa kufi është shkruar shprehja deri tek më të vogla se. Për të siguruar se çdo vlerë i përket një klase dhe vetëm një, sepse kufiri i sipërm i njërës klasë dhe kufiri i poshtëm i klasës pasardhëse janë të njëjtë. Shpërndarja e frekuencave për të dhënat sasiore paraqet të gjitha klasat dhe numrin e vlerave për secilën klasë. Të dhënat e paraqitura në formën e shpërndarjes së frekuencave quhen të dhëna të grupuara. Pika mesatare, midpoint për klasën e dytë, e llogarisim si shuma e limitit të sipërm për klasën e dytë dhe atit të poshtëm për klasën e dytë, pjesëtuar me 2, pra 170 plus 141 për mbi 2 del 155.5. Dhe kështu, gjerësia e klasës gjendet si gjerësia e klasës së barabartë me delta i, përkatësisht me diferencën e kufirit të sipërm me kufirin e poshtëm të klasës. Delta i dyshi gjerësia për klasën e dytë është e barabartë me diferencën 170.5 minus 140.5 del 30. Po kështu klasa midpoint për klasën e dytë është e barabartë me 141 plus 170 për mbi 2, 155.5 ose 120.5 plus 170.5 për mbi 2 del po njëjta vlerë 155.5. Kështu me radhë, në të njëjtën mënyrë veprojmë për të gjitha klasat, duke përcaktuar limitin e sipërm dhe të poshtëm të klasave dhe më pas duke llogaritur gjerësinë e klasës dhe klasën midpoint, pasi kemi bërë këtë, bëjmë paraqitjen grafike të së dhënave në tabelë, duke vendosur në grafik pikat midpoint për secilën klasë përkatësisht. Bashkimi i të gjitha pikave të mesit midpoint jep ato që quhet poligoni i frekuencave.